Po më sheqere. Sa më kam, e mami moj. Mirë. E me motre qyshi, e po më mori malli 2 ditë pa të parë, vdiqa me E, o vdiqa. sheqere, o motër, Qa keme? Më shikon. Të shikoj. Harroje Fiqen që ke njojtur deri tani. Harroje Fiqen. Se me motre do vdeq ti? E të ngërë të bëjam, budalla që Ne, drejti. ne, po Si, çka? po pse dire Po me- tek vdekja? Po me Oh, trem shumë. Do filloj dietën, sheqere. He me i. Filloj dietën. He me i. Është e rëndë shumë. E mban dot E me motre? fort. Bie 37 kilo për 20 ditë. Shumë e vështirë, Fiqe. O, sa Shumë e rëndë vështirë. është, Pe moj, man, sa po bebi, rëndë. prandaj nuk u takuam dje, ne ke filluar Po dietën. jo, mo jo. E, Dje, E. vajta dhe lexova dietën. Ue, vullnet Sot të e madh. filloj, Ke kam shumë vullnet, bravo, bravo. Kam vullnet, Mirë. po do ta bëj, ti e di. Ha. Unë po e dhashë fjalën, kam marrë fund. E di, motra jote, e di, po mi të iki, motra, se ti je me Është e dietë, unë kam punë vështirë, tjetër. është Ah, ah, mirë, E di po. që është e vështirë. Hajde, motre, me të mbara, me të mirë. Ku do vesh, moj? E di ku më ka vajtur për një akullore, Fiqe? Mu këtu. E do ha një akullore si që dua unë. O sheqere, He, motre. ata filloj nesër dietën edhe unë. Ashu? Nesër. Do ham tokë me? Unë mu drejt. Qysh e do nga jo, këshu apo Jo, me? jo, He. shiko. Ka me kaush të madh, Ka është kosë shumë jo. më merr një hidhi katër koqe sipër dhe ajde tiki, mama. Hajde, me. Oh, dieta, më mirë të keqen, më mirë. Do bje se s'bën. Ha, rof.